अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन इन्नल्लज़ीना हुम मिन खश्यति रब्बिहिम मुश्फ़िक़ून वल्लज़ीना हुम बिआयाति रब्बिहिम युमिनून वल्लज़ीना हुम बिरब्बिहिम ला युश्रिकून वल्लज़ीना यु'तूना मा आतौ व क़ुलूबुहुम वजिलतुन अन्नहुम इला रब्बिहिम राजिऊन उलाइका युसारिऊन फिल खैराति व हुम लहा साबिकून जज़ाओहुम इंदा रब्बिहिम जन्नातु अदनिन तजरी मिन तहतिहल अन्हार खालिदीन फीहा अबदा रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु ज़ालिका लिमन खशिया रब्बह। इन आयात का तर्जुमा ये है कि यकीनन वो लोग जो अपने रब के रौब से डरने वाले हैं और वो लोग Përkthimi I këtyre ajeteve është që me të vërtet ata që rrëqethen nga frika e Zotit dhe ata që besojnë në ajetet e Zotit të tyre dhe ata që nuk I shoqërojnë asgjë Zotit të tyre dhe që kur japin atë që japin, zemrat e tyre dridhen nga që do të kthehen te Zoti I tyre. Të tilë janë ata që nxitohen në vepra të mira dhe janë të parët në këtë punë. Këto ajete janë marrë nga surja Al-Mu'minun, ndërsa ajeti që vijon është marrë nga surja Al-Bayyina, që do të thotë shpërblimi I tyre është te Zoti I tyre, kopshtet e Adnit, pranë të cilave rrjedhin lument dhe ata do të jetojnë përjetësisht në to. Allahu është I kënaqur me ta dhe ata janë kënaqur me të. Ky shpërblim I takon atij që friksohet Zotit të tij. Në hutben e kaluar ishte diskutuar për aspektet e Ramazanit, që për të fituar
Denjësisht, vlerat e Ramazanit është e domosdoshme të sillim përmirësim dhe reformim në fjalët dhe veprat tona. Vetëm kësaj agjërimet mund të shërbejnë si mjet për të arritur afërsinë e Zotit. Unë gjithashtu kisha thënë që agjërimet që mbahen duke pasur frikën e Zotit, vetëm ato janë të denjë për të nëprur dobit dhe vlerat e Ramazanit. Me qenë se u fol për agjërimet, prandaj u parashtrua edhe tema e frikës ndaj Zotit në lidhje me agjërim. Përndryshe, çdo vepër të mirë që realizon njeriu mund të konsiderohet e tillë vetëm kur ajo kryhet duke pasur frikën e Zotit në zemër. Atëherë kisha thënë se një pjesë akoma ka mbetur për të sqaruar. Pra, kisha dashur të shtjelloj pak çështjen e frikës ndaj Zotit. Prandaj, duke zgjeruar atë, inshallah, sot do t'i shpjegoj këtë. Ne shpesh përdorim fjalën khashia, pra khashiatun. Nëse arrim ta zbulojmë thelbin dhe brendin e kësaj fjale, atëherë sigurisht do të na rritet edhe niveli i veprave tona. Kështu që dua të shpjegoj edhe kuptimin leksikor të kësaj fjale. Në përgjithësi, kjo fjalë shpjegohet me kuptimin e frikës. Padyshim, domethënë fjala khashiatun përkthehet si frikë. Padyshim, edhe ky kuptim është i saktë. Dhe nëse dikush i friksohet Zotit, atëherë kjo frikë e shtyn atë për të bërë vepra të mira. Por nuk duhet harruar se frika ndaj Zotit nuk ngjason me frikë të zakonshme. Prandaj edhe leksikologët kanë shpjeguar këtë. Për shembull, një fjalor tregon që në fjalën khashia kuptimi i frikës është më i pranishëm se sa kuptimi i trembës. Përveç kësaj, fjala khashiatun dallohet nga tremba apo droja, sepse në fjalën khashia gjendet kuptimi i asaj frike që shkaktohet nga madhështia e atij, të cilit i friksohet. Madje kjo frikë mban nuancën e asaj ndjenje shqetësimi, e cila shfaq dobësinë vetjake të atij personi, të cilit i ka hyrë frika. Hazret Kalifi Diut radhiyallahu ta'ala anhu gjithashtu ka shpjeguar imtësisht këtë fjalë duke u bazuar në fjalor të ndryshëm. Imam Raghibi shkruan në fjalorin e tij Mufradatul Quran që fjala al-khashya është ajo frikë që hyn në zemër për shkak të madhështisë së dikujt. Në përgjithësi kjo ndjenje shfaqet kur njeriu fiton njohurinë e asaj gjëje, prej së cilës ai ka frikë. Kjo është arsyeja që innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Domethënë ndër robërit e Allahut vetëm ata i frikësojnë atij që zotojnë dije. A gjithashtu shkruan se në këta jetë dietarët kanë cilësuar veçanërisht në lidhje me frikën ndaj Zotit. Praktika e Imam Raghibit është e tillë që ai shpjegon kuptime të ndryshme të fjalëve të Kuranit duke u bazuar në ajetet e Kuranit. Pra, edhe në shpjegimin e fjalës khashia, ai ka cituar këtë ajet. Ai gjithashtu shkruan që ndër ata që dridhen nga frika e Zotit janë ata rreth të cilëve përmendet në Kur'an që wa khashiyar rahmana bil ghaib. Domethënë ata që i friksohen të gjithëmëshirshmit edhe nëse janë në fshehtësi. Njeriu mund të friksohet Zotit në fshehtësi, vetëm atëherë kur në zemrën e tij gjendet ajo frikë që u përgjigjet kushteve të njohjes së Zotit. Pra kjo është shpjegimi i fjalës khashiyat. Domethënë, khashia është ajo frikë që lind nga madhështia e dikujt dhe jo nga dobësia apo pafuqia personale. Sigurisht, frika ndaj Zotit është e tillë që mban edhe shfaqjen e madhështisë së Allahut, si dhe daljen në pa të pamundësisë së njeriu të dobët. Çfarë është madhështia e Allahut? Është besimi që Allahu është i plot fuqishëm dhe gjithçka përfshihet në sundimin e tij.
Çdo gjë është krijuar prej tij dhe fal tij ekziston. मुक़्तदिर खुदा पर ईमान हो Është përfshirë në sundimin e tij, pra çdo gjë është përfshirë në sundimin e tij dhe mund ta përfitohet vetëm përmes dëshirës së tij. हकीकी फैज पा सकता है। Kështu që सवाल ज़हन में आता kur besimi I përkushtohet një Zoti të tillë të plotfuqishëm dhe frika e tij ngulitet thellë në zemër, vetëm atëherë njeriu mund ta përfitojë denjësisht nga fuqitë dhe atributet e tij. हर आलिम कहलाने वाला या अपने ज़ोम में Këtu lind pyetja që nëse frika e vërtet nga Zoti kanë vetëm dietarët, atëherë a në të vërtet çdo dietar apo ashtu quajtur I dietar dritet nga frika e Zotit? Si dhe çdo njeri që nuk bën pjesë në kategorinë e dietarëve, अगर ये as mund të arrijë kurrë atë nivel që na pret Allahu I lartësuar në lidhje me frikën ndaj tij. फिर आजकल तो हम ऐसे हजारों लाखों उलमा Nëse kriteri është që vetëm dietarët arrin këtë nivel, atëherë sot shohim qindra mira ulema, pra dietar fetar që vuajnë nga mosmarrveshje e thellë इमाम को midis fjalës dhe sjelljes së tyre, मुखालफत में që nuk marrin vesh as nga Kurani, që jo vetëm që nuk pranuan imamin në kohës, madje kanë kulmin e kundërshtimit duke kanë realizuar, kanë arritur kulmin e kundërshtimit duke kryer veprime të turpshme dhe të pandeshme, dhe akoma veten e quajnë alim, domethënë dietar. जिन उलमा का यहाँ जिक्र Sigurisht këto gjëra na detyrojnë të rahim mirë me mend फरमा कहता है se fjala dietar që Allahu përmend në ajetin e lartë përmendur duhet të ketë një përkufizim tjetër. कोई आलिम समझ लिया जाए Pra, ata që Allahu I cilëson me atributin dietar janë njerëz të tjerë. फारिग हुआ है जिस तरह आजकल Nëse çdo kënd të marrim për dietar, atëherë ata që delën nga medreset fetare duke përfunduar arsim të detyrueshëm, किताब के जो लोग apo ata që njerëzit apo rrethi I shoqërisë e konsideron dietar, apo ata që ka marr arsim të përgjithshëm laik, sepse dietari nuk është vetëm ai që merret me shkencat fetare, por edhe ose me njohuritë fetare, por edhe ai që ka arritur shkallën më të lartë në njohuritë materiale. Këtu kemi shkencëtar të mëdhenj, दुनियावी उलूम apo ata që kryejnë prova të mëdha shkencore, अल्लाह नहीं dhe nuk kanë asnjëri që u ngjan atyre në arritjet shkencore. Pra kështu që तो ये बात ही do të jetë gabim nëse kujtojmë se dietari është vetëm ai që ka njohuri materiale, दुनियावी sepse janë shumë persona që kanë shënuar arritje të mëdha në skenën e shkencës, por mohojnë ekzistencën e Zotit. कि खुदा Lëre që të lind frika e Zotit në zemrat e tyre. ताला ये Këtu, në radhë të parë, duhet të zbulojmë për kufizimin e dietarit, se cili është dietari I vërtet. की तलाश करना Por, gjithsesi, këtu nënkuptohen as ata, të ashtu quajtur dietarët fetar që janë mbytur në lakmit e kësaj dunjaje, e as dietar materialist. Këtu, le të sqaroj edhe këtë, यहाँ इस बात që edhe feja islami është e përsosur dhe dietarët fetar që kanë fituar diturinë fetare, mëtojnë se kanë marrë njohuri fetare, madje disa prej tyre edhe përhapin islamin, mesazhin e islamit. Sigurisht, përhapja dhe mbizotrimi I fesë islame është ndër dekretet e Zotit që do të ndodhë patjetër, इस्लाम por ky synim nuk do të arrihet përmes përpjekjeve të atyre dietarëve që kanë edhe interesa materiale, apo të cilat janë mbisunduar nga interesa të tilla dhe janë privuar मुफादात krykëput nga frika e Allahut të lartësuar. ज्यादा है Ndoshta kam përmendur këtë edhe përpara ताला की खुशी që kësaj radhe gjatë turneut tim të Amerikës, gazetari I një kanali televiziv më pyeti था se çfarë mundësisht ekzistojnë जब për përhapjen e islamit në Amerikë. Unë I thash, कि अमेरिका में Islami inshallah do të përhapet jo vetëm në Amerikë, por në gjithë botën. तो उसको मैंने यही कहा था Por jo përmes këtyre dietarëve që veten e kujtojnë si përmarrësit e islamit, बल्कि por तमाम do दुनिया të përhapet nëpërmjet xhamatit musliman Ahmedia, इन नाम ने duke fituar zemra dhe duke shpërndar mësimet e dashurisë, paqes dhe vëllazërisë, dhe jo vetëm me anë të terrorizmit apo ekstremizmit, जमात për të cilat shpesh propagandojnë këtë dietar, sepse atë që tregojnë dhe mëtojnë këta I kundërvihet mësimeve të vërteta të Kuranit. के दहशतगर्दी और शिद्दत पसंदी Islamin e vërtet sot e përfatson vetëm xhamati musliman Ahmedia. से देते रहते हैं Këtë islam na ka parashtruar dhe shpjeguar Mesih premtuar selam. तालीम की
Ai në mundsoi të kuptuarit të vërtet të Kuranit famlar. Ai në zbuloi edhe realitetin e frikës ndaj Zotit dhe në tregoi qartas se kjo shkallë besimi nuk i atribuohet asnjë grupi të saktuar. Dietarët nuk formojnë një shtresë të veçantë dhe as frika ndaj Zotit nuk është e kufizuar. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kishte ardhur në tokë për të lidhur çdo njeri që jeton në këtë botë me krijuesin e tij. Ai kishte ardhur që t'i shndronte njerëz të zakonshëm në njerëz hynor. Dhe njeriu kur së mund të bëhet hynor derisa i mungon frika ndaj Zotit. Duke pranuar Islamin, hajdutët dhe grabitësit e mëdhenj u bën njerëz të shenjtë, hynor, vetëm sepse arritën të njohin dhe të kuptonin frikën ndaj Zotit. Hazret Mesih premtuar selam në shkrimet e tij ka shkruar gjithashtu për jetën e evlijave të Zotit. Këtu dua të rrëfej një shembull nga rrëfimet e këtyre evlijave. Në librin Tezkaratul Evlija shkruhet për Fudel bin Ayad rahmetullah alej, Allah më shëroft, se një herë diku u ndal një karvan për të kaluar natën. Njëri prej udhëtarëve, pra ky Fudel bin Ayad ishte një hajdut i famshëm në atë kohë, edhe ai u ndal në një karvan për të kaluar natën. Njëri prej udhëtarëve këndon tek ta jetë: Alam ya'ni lil ladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Domethënë, a nuk ka ardhur koha akoma për besimtarët e vërtet që zemrat e tyre të friksohen nga përmendja e Allahut? Ky ajet la një gjumë të thellë në zemrën e Fudelit. Ashtu sikurse dikush e kishte qelluar me shëgjet, ai u drejtua vetes duke shprehur keqardhje se deri kur do të vazhdojë kjo lojë e poshtër. Ka ardhur koha që të hedhim hapa në drejtim të rrugës së Allahut. Në libër shkruhet se ai qante me dënesë dhe pas atij qasti u përkushtua tërësisht adhurimit të Zotit. Një herë ai doli në një shkretir ku ishte ndalur një karvan. Njëri prej udhëtarëve në karvan thoshte se në këtë zonë kusar, pra hajdut, Fudeli grabit karvanet dhe u rëmbin pasuritë. Prandaj duhet të ndryshojmë rrugën. Duhet të ndryshojmë drejtimin tonë. Duke dëgjuar këto fjalë, Fudeli u tha udhëtarëve: "Mos keni frikë tani, sepse tashmë kam hequr dorën nga kusaria." Pastaj ai kërkoi falje nga çdo secili që kishte pësuar dëm dhe vuajtje nga dora e Fudelit. Pra këta njerëz që dikur grabitnin dhe plaçkitnin, u ndryshuan rënjësisht, saqë sot pas emrit të tyre kthemi rahmetullahi alej. Domethënë mëshira e Allahut qoftë mbi të. Kjo është mrekullia e frikës së Zotit, që nëse e kupton njeriu, atëherë brenda një qasti e bashkon atë njeri të rëndomt madje një njeri të fëlliqur, të cilën e urrin të gjithë në kategorinë e dietarëve. Ndërsa ata, të ashtu quajtur dietar nën petkat fetar, shfaqen të mjeruar nga bestutnia dhe mendjemasia, pavarësisht se shumë kush i konsideron njerëz të sinqertë dhe të dëlir. Atyre mungon frika e Zotit. Dhe ata që sillen me mendjemasi me njerëzit, zemrat e tyre kurrë nuk kanë frikën e Zotit. Pra, këtu termi frika e dietarëve ka një kuptim tjetër. Kush është dietari i vërtetë dhe çfarë është realiteti i frikës? Këto kanë shpjegime të tjera. Jemi me fat që duke pranuar mesuin e premtuar selam, ne arritëm të zbërthenim këtë përkufizim të vërtet. Do t'ju tregoj këtë përkufizim me fjalët e Mesihut të premtuar selam. Fillimisht kisha menduar që të citoja vetëm 2 fragmente, por të gjitha ato fragmente që kam përzgjedhur janë të tillë që të parashtrohen. Hazret Mesih premtuar selam shkruan: Ata që i friksohen Allahut Gjallashanuhu kanë arritur dijen e plot
lidhur me madhështinë, fuqinë, mirësinë, bukurinë dhe heshinë e Zotit. Frika dhe Islami për sa i përket përmbajtjes së tyre janë të njëjtë, sepse kuptimi i frikës së arrir i përmbahet kuptimit të Islamit. Pra, thelbi dhe domethënia e kuptimeve të këtij ajeti është vetëm kaq se mjeti më i përkryer për të arritur Islamin është dija e madhështisë së qenies dhe atributeve të Zotit të lartësuar. Pra, në këtë ajet përmendet që ai i cili përvetëson njohurinë e qenies dhe atributeve të Allahut, i tillë bëhet dietar. Prandaj për të bërë musliman i vërtet është e domosdoshme të njihemi me madhështinë e Allahut dhe të atributeve të tij. Dhe kjo s'mund të arrihet pa pasur frikë ndaj tij. Madje nuk ka asnjë përkufizim se këtë mund të arrijë ky grup apo kjo shtresë. Çdo besimtar është i detyruar që sipas aftësive dhe kapacitetit të tij të ushtrojë përpjekjet për të arritur këtë. Vetëm kështu mund të arritet besimi ynë. Vetëm atëherë mund të përforcohet lidhja jonë me Zotin. Pra, duke bashkërënditur frikën ndaj Zotit dhe Islamin, Hazrat Masih premtues selam e ka ngritur një musliman të thjesht në rreshtin e dietarëve. Madje ai na ka ngarkuar me detyrë që të mësojmë rreth atributeve të Allahut dhe pastaj sipas porosisë së Allahut të shfaqim ndikimin e këtyre atributeve në sjelljen dhe gjendjen tonë. Nëse ne arrim këtë stad, atëherë do të na çelin dyert e reja të mirësisë së Allahut. Hazrat Masih premtues selam shkruan: në përgjithësi, njeriu ka këtë veti, se ai fiton udhëzim duke arritur njohuri të përsosura në lidhje me qenin e Zotit. Siç Allahu lartësuar ka thënë: innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama. Por ata që kanë shpirt të ligë bëjnë përjashtime nga ky parim. Pra ata që kanë ligësi në natyrën e tyre, ata sigurisht janë përjashtuar nga ky rregull. Po kështu edhe ai që mëton se është i ditur, por nuk mundohet të ndjek rrugën e drejtë, ai kurse si s'mund të jetë dietar, pavarësisht nga njohuritë që mund të ketë. Nëse ai deklaron se ka studiuar Kur'anin, atëherë le të dihet se Kur'ani absolutisht nuk ka asnjë tëmet, por ai që e mëson është i gabuar në pohimin e tij, sepse ai kurrë nuk është munduar të arrijë shpirtin e tij. Pra thelbin e Kur'anit. Sigurisht, Kurani i dhuron njohuri dhe dije zemrës së friksuar, por arrogantëve, zemrave të zbrazur nga frika e Zotit dhe mizorëve, Kurani nuk u jep asgjë përveç humbjes. Pastaj Mesiu premtues selam shkruan: dituria nuk do të thotë retorik apo filozofi, por dituria e vërtet është ajo që Allahu lartësuar dhuron me anë të mirësisë së tij. Kjo dituri është mjet për njohjen e Zotit, dhe kështu lind frika e Zotit, siç Allahu lartësuar përmend në Kur'an: innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama. Domethënë ndër robërit e Allahut, vetëm ata janë dietarë që i friksohen Allahut. Nëse përmes diturisë nuk rritet shkalla e frikës ndaj Zotit, atëherë të dini se ajo dituri nuk është mjet për rritjen e njohjes së Zotit. Tani ata gjuhët e të cilëve nuk artikulojnë gjën tjetër përveç gënjeshtrave, ata që nuk shkëputen dot nga lakmit materiale dhe nuk nxjerrin dot nga goja përveç ndyrësirave. Jo vetëm në Pakistan, shikoni edhe këtu në Angli, gjatë hutbeve, dietarët nuk nxjerrin asnjë fjalë kundër xhamatit apo Mesiut premtues selam përveç fjalëve të ndyra. Val, a janë këta dietarë, zemrat e të cilëve dridhen nga frika e Zotit? Përgjigjja është sigurisht që jo.
ये कुछ नहीं बोलते। Hazrat Masih Premtullah Salam तो क्या ये वो उलमा हैं shkruan në një vend tjetër, जिनके दिल में अल्लाह ताला të की dini se gjithmonë vetëm i padituri lajthit. सलाम फरमाते Të हैं dini se gjithmonë vetëm i padituri lajthit, pra gabon. शैतान को जो लफ्ज़ Kur shejtani gaboi, ai nuk bëri këtë për shkak të diturisë, por nga mosdia. Po të ishte i përkryer në dituri, ai s'mund ta gabonte. Kurani nuk hedh poshtë diturinë, por përkundrazi thotë se inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. कहा है फिर फरमाया Që ndër robërit e Allahut, बस ata që i friksohen atij, vetëm ata janë dietar. Është fjalë e urtë se gjysmë hoxha i kanoset besimit. आलिम Edhe kundërshtarët e mi nuk i ka shkatruar dituria, por i ka rënuar ignoranca. बल्कि आलिम रब्बानी से मुराद वो शख्स Edhe kundërshtarët e mi nuk i ka shkatruar dituria, por i ka rënuar ignoranca. बेहुदा न चले Pastaj thot, dietari hyjnor nuk do të thotë që të jetë i pashembullt në gramatik, morfologji apo në retorik, por dietari hyjnor do të thotë ai njeri i cili gjithnjë e friksohet Allahut të lartësuar dhe dëgjohet të cilit nuk fret pallavra, por ka ardhur koha e keqe, që edhe njerëzit që merren me larjen e kufomave e quajnë veten si dietar. आज है कि मिलाने के लिए खास लोग Domethënë, në subkontinentin indian ka mbetur si traditë që kërkohen persona të posaçëm që merren me larjen e kufomave. कर लिए Dhe çdo njeri पर इस लफ्ज की nuk mund të lajë trupin e të vdekurit. ताला के मंशा और Mosi Premtullah Salam ka shkruar që ka ardhur koha që edhe ata mëtojnë si janë dietar, सिर्फ बयान की गई है që merren vetëm me larjen e kufomave. अल्लाह मैंने बातें Pastaj shkruan, इबादिल उलमा ata i kanë ngjitur këtë titull fisit të tyre, डरने वाले pra se janë dietar. हैं जो उलमा Dhe kështu ky titull अब ये देख ka humbur të gjitha vlerat e tij सिफात dhe është përdorur në kuptime që i kundërvihen dëshirës dhe qëllimit të Zotit të lartësuar. Përndryshe Kurani tregon këtë veti të dietarëve, duke thënë inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. और इल्म उस Domethënë ata që i friksohen Allahut janë ata që janë robërit e tij dietar. सच्चा इल्म Tani është e rëndësishme që të shihet se personat यूनानियों के फलसफे से të cilëve u mungon cilësia frikës, इंग्लिस्तानी drujes dhe takuas ndaj Allahut, ata kurrën e kurrës nuk janë të denjë të drejtohen me këtë titull. मोमिन का कमाल और मेरा Pastaj shkruan, në fakt fjala ulema është shumësi i fjalës alim अब यहाँ dhe ilmi, मोमिन का ilm do të thotë diçka e sigurt dhe e qartë. Dhe dija e vërtet përftohet nëpërmjet Kuranit. हो जो इल्म का इंतहाई दर्जा है Këtë s'mund ta gjejmë as në filozofinë greke e as në filozofinë bashkëkohore angleze, करता है मोमिन por ajo arrihet vetëm përmes filozofisë së vërtet shpirtërore. मेरी पास हो Cilësia e vërtetë e besimtarit dhe pika më e lartë e zhvillimit të tij është që të arrijë shkallën e dietarëve उस dhe le ta përmbush nivelin e bindjes së plot, हासिल हो जो इल्म का i cili është niveli përfundimtar i dijes. उलूम हक्का से Por ata, बराबर नहीं है të cilëve u mungojnë dituritë të vërteta dhe rrugët e të panjohurit, पर खुली हुई नहीं है वो खुद por ata të cilëve u mungojnë dituritë të vërteta dhe rrugët e të njohurit dhe të parit shpirtëror janë të panjohura për ta. जो हकीकी इल्म Ata le të quajnë veten si dietar, por janë krejtësisht të privuar nga vetit dhe cilësitë e diturisë. नुकसान में है Dhe ajo dritë dhe nur që përftohen përmes diturisë së vërtet nuk gjenden tek ata. जिन लोगों को Madje njerëzit e tillë janë krejtësisht në humbje dhe disfat. जिसका नतीजा खशियत अल्लाह Ata mbushin ahiretin e tyre me tyum dhe errësirë. वो लोग हैं Ata जिस में të cilëve u jepet njohuria dhe aftësia të parit shpirtëror, si dhe dituria që rezulton me frikë ndaj Allahut, janë njerëz të tillë, të cilët janë shëmbëlyer si profetët e bijve të Izraelit. उनके कुछ नहीं है Pra, këta janë dietarë të vërtet. उलमाओ हूँ Për dietarët e sotëm përshkruhet në hadith, madje saktësisht për ata që janë dietarë vetëm në përfiturimin e tyre dhe të cilëve u mungojnë veprat, यानी se ulamahum sharru man tahta adimi sama. Min indihim tukhrajul fitnatu wa fihim tu'ud. होने वाली Do me thënë, dietarët e tyre, pra dietarët e kohës së sotme, janë ndër krijesat më sherrxhi që ekzistojnë në kupën e qiellit. और आजकल Fitnet, do me thënë nga tresa, do të burohen për e tyre tek ata do të kthehen. इन उलमा की वजह से ही Tani shikoni vetë, पैदा हुए होंगे
Se të gjitha konfliktet dhe mosmarrveshjet sot shkaktohen nga këta të ashtu quajtur dietar. एक आलिम कहलाने वाला Pra u sqarua edhe nga ky hadith भी कहा है që çdo dietar nuk i përmbahet frikës së Zotit. देख रहे हैं Siç kam thënë फितना और फसाद se ne po shohim sot se pjesa dërmuese e këtyre dietarëve janë bërë vetëm burimin e përçarjes dhe të konflikteve. इस्लाम फरमाते हैं तकवा और खुदा तरसी से Hazrat Masihu premtullah selam shkruan जैसा कि se detyria lind nga takuaja dhe frika e Zotit, siç vetë Allahu i lartësuar ka thënë, innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama. होता है कि Domethënë vetëm ata i frikësojnë Allahut që janë dietar. पैदा कर देता है Kjo ajet tregon qartazi që detyria e vërtet krijon frikën e Zotit, ndërsa Zoti ka lidhur detyrinë e vërtet me takuan. तो आलिम होगा Domethënë ai që është dietar i plot duhet të ketë sigurisht edhe frikën ndaj Allahut. Sipas mendimit tim, मेरी दान detyria nën kupton detyrinë e Kuranit. इससे Ai nuk nën kupton filozofin, shkencën apo detyri të tjera bashkëkohore, क्योंकि उनके sepse për përvetësimin e tyre takuaja dhe mirëbërësi nuk shpërshërbejnë si kushte. सीख सकता है Madje ashtu, siç mund t'i mësoj ato një njeri i fëlliqur dhe i ndjur, को दिया mund t'i mësoj edhe një besimtar. से मुराद इल्मुल कुरान ही है जिससे तकवा और खशियत पैदा Por detyria e Kuranit nuk i jepet askujt përveç atij që është i devotshëm dhe besimtar. उलमा के Prandaj këtu fjala detyri përmban kuptimin e detyrisë së Kuranit, që shkakton takua dhe frikën e Zotit. उलमा यानी बेशक जो लोग अल्लाह ताला Pastaj Mesihu premtuar selam shkruan से वही आलिम है se nuk duhet të ngatruar nga fjala ulema, domethënë dietar. Dietari është ai që friksohet Zotit. मार्फत सीखते हैं Innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama. और ये मुकाम Sigurisht ndër robërit e Allahut vetëm ata janë dietar që friksohen atij. Në nështrimi i plot dhe frika ndaj Zotit arrin në këtë shkallë që ata vetë mësojnë një lloj detyrie dhe njohurie prej tij. Ata marrin dobi prej tij. Dhe kjo shkallë mund të fitohet duke u nënshtruar plotësisht të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe duke u përkushtuar dashurisë të sinqertë, derisa njeriu ngjyroset plotësisht në cilësitë e profetit sallallahu alaihi wasallam. होने का मतलब इन इक्तिबासात में Pra, kjo është realiteti i dietarit. और नाम Dhe kjo është kuptim i frikës ndaj Allahut në zemrat e dietarëve. Përmes këtyre fragmenteve, ne jo vetëm që mësuam dallimin midis dietarëve të vërtetë dhe dietarëve të ashtu quajtur, खशियतुल्लाह पैदा कर por na është tërhequr vëmendja edhe për të përvetësuar takuan e vërtetë, për të krijuar frikën e Zotit në zemër. मुसलमान बन सके Nga që këto janë jetike për një besimtar, dhe kështu që ju mund të bëheni बस ये किसी महसूस तबके dhe kështu që ju mund të bëheni musliman të vërtet, pra të nënshtruar plotësisht para Zotit. हाँ हजरत सल्लल्लाहु Pra, अलैहि वसल्लम përmes këtij ajeti ne jemi ngarkuar edhe me këtë porosi. Ky ajet nuk lidhet as pak me ndonjë shtresë të saktuar njerëzisht. मिल ही नहीं सकता Çdo besimtari i kërkohet të ndjek rrugën e takuas. जो अल्लाह Ndjekja e gjunjeve të jetës së të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam është e nevojshme për çdo kënd, और ऐसा sepse pa të s'mund ta fitojmë dashurinë e Allahut. मददगार और Prandaj, gjatë këtij Ramazani, në të cilin Allahu lartësuar ka qelur dyert e afërsisë së tij, दर्स वगैरह भी होते हैं हदीस का दर्स भी है कुरान का दर्स भी होता है सुनते भी हैं dhe ka krijuar një ambient që është plotësisht në përputhje dhe mbështetje me përparimin në rrugën e takuas, पढ़कर i cili në tërheq vëmendje për t'u përshtatur modelit të shkëlqyer të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Gjatë këtyre ditëve dëgjojmë vazin e Kuranit dhe hadithit, pra duhet të bëjmë çdo përpjekje për ta përfituar prej tyre. के हवाले से भी Duke lexuar dhe duke studiuar Kuranin famlar, duhet të nënshtrohemi përpjekjes për të kërkuar ato shtigje të diturisë dhe njohurisë shpirtërore që na çojnë drejt përparimit në takua, të cilat fusin frikën e Zotit në zemrat tona. मोमिन अपने रब के डर से Tani लर्स do të flas diçka në lidhje me ajetet që ju kam recituar. जो एक हकीकी 5 ajete të para janë nga surja Al-Mu'minun, अजमत që përshkruajnë cilësitë e një besimtari të vërtet. Ajeti i parë tregon se besimtarët e vërtet dridhen nga frika e Zotit të tyre. तमाम ताकतों का मालिक Kjo është ajo frikë që duhet të ketë çdo besimtar në zemrën e tij. फिर अल्लाह Pra, की आयत siç u tha më parë,
se kjo do të thotë të pranosh madhështinë e Zotit të lartësuar, të kurresh prej tij duke u konsideruar të plotfuqishëm dhe sundues të të gjitha fuqive. Pastaj tregon se besimtarët të vërtet janë ata që ajetet në shenjat që ajetet në ata që besojnë në ajetet dhe shenjat e Allahut. Tani qenë këto ajete, këto janë të gjitha porositë e Allahut. Këto janë të gjitha porositë e Allahut, të gjitha shenjat e tij, të gjitha mrekullitë e përmendur në Kur'an, të gjitha vargjet e Kur'anit, çdo porosi e të tjerë. Por një besimtar është i domosdoshëm që t'i zbatojë ato në jetën e tij. Pra besimi arrin në përsosmëri atëherë kur ai vihet në zbatim. Dhe kështu, ky veprim shkakton ecjen përpara në besim, si dhe në rritje në frikën ndaj Zotit. Pastaj thot se besimtari vërtet që i friksohet Zotit dhe i beson shenjat e tij, nuk i shoqëron askënd Zotit. Pra besimtari vërtet nuk bën shirk, nga donjëherë shirku mund të jetë plotësisht i dukshëm dhe i qartë. Kështu që njeriu nuk mund të bëjë shirk të imt dhe të fshehur. Prandaj besimtari duhet të mbajë një vazhgi më të kujdesshëm ndaj vetes së tij, me qëllim që të arrijë në shkallën që të konsiderohet musliman i vërtet. Fjalët dhe veprat tona duhet të jenë gjithnjë në përputhje të plot me kodin e së vërtetës. Kështu që tipari i katërt që përmendet atje është se besimtarët e vërtet të angazhohen në shërbimin e fesë, sakrifikohen edhe paratë e tyre, harxojnë edhe kohën e tyre, mundohen të veprojnë sipas porosive të dhëna, por prapë zemrat e tyre dridhen nga frika, duke menduar se ne kemi bërë gjithçka, por nuk dim se a do të pranohen ato në pragun e Zotit, apo larg qoftë ndonjë gabim i fshehur i largon nga pëlqimi i Zotit. A mos u al ndonjë shirk i fshehur bëhet shkak për djegjen e të gjitha veprave të tyre? A mos u al mos realizimi i ndonjë porosie apo shfaqje dobësisë mos bëhet shkak i rënies së besimit? A mos u al frika ndaj Zotit të jetë vetëm për sy e faqe? Hazrat Aisha radhiyallahu anha rfen se ajo pyeti të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam se o dërguari i Allahut, ajeti walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila do të thotë se robi mund të bëjë çfarë të dojë vetë se ti friksohet Allahut? Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i përgjigj: jo, ky nuk është kuptimi i këtij ajeti. Ajeti tregon se robi le të bëjë vepra të mira, por gjatë gjithë kohës duhet të ketë frikë ndaj Allahut. Prandaj gjithmonë duhet të mbajmë parasysh se Allahu është i pavarur. Pra gjithçka i përgjigjet atij, por ai nuk i përgjigjet askujt. Ai sipas dëshirës dhe pëlqimit të tij pranon ndonjë vepër apo e hedh poshtë. Prandaj gjithmonë duhet pasur frikë ndaj Zotit. Se momentin që do t'i paraqitemi atij, të jemi të denjë për sjelljen e tij për mëshirë dhe falje. Askush nuk duhet të mbuhet për ndonjë vepër të mirë. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kur bënte lutje e përmendte edhe këtë lutje. Pra rrëfet se Hazrat Shah bin Hawsha radhiyallahu anhu transmeton se unë e pyeta Hazrat Umme Selman radhiyallahu anha se unë në besimtarve, cilën lutje bënte i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam më së shumti kur rrinte tek ju. Atëherë Hazrat Umme Selma radhiyallahu anha ju përgjigj se dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam bënte këtë lutje: Allahumma muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Do me thënë, o Allahu im, që i kthen zemrat, bëje zemrën time të qëndrueshme në fen tënde. Ai gjithashtu thotë se unë e pyeta të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, sepse ai gjithmonë bënte këtë lutje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u përgjigj se zemra e çdo njeriu qëndron midis dy gishtave të Zotit. Këtë dojë ai e bën të qëndrueshme dhe këtë dojë e shtrembron. Pra, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, i cili është burimi i hidayetit për të gjithë ne, duke ndjekur shembullin e të cilit ne mësojmë për takuan dhe frikën e vërtet ndaj Zotit,
dhe në nështrimin ndaj të cilit na bën të dashur tek Allahu. Niveli i frikës së tij ndaj Zotit është e tillë që dridhet nga madhështia e Zotit. Tani le të shohim vetë se sa shumë duhet të përkushtohemi kësaj çështjeje. Allah i madhëshëm thot se ata që shfaqin këto tipare, të tillë janë ata që nxitojnë në mirësi dhe vepra të mira. Pra kur njeriu do të jetë i vëmendshëm për gjendjen e tij, atëherë do t'i kushtojë vëmendje edhe angazhimit në vepra të mira, dhe do të përpiqet për të kryer ato, ose janë të tillë që hapat e tyre hidhen gjithmonë drejt takuas. Ata përpiqen të përvetsojnë çdo lloj virtyti, të ecin përpara në takua, por kur nuk mburen për këto. Në çdo gjendje dhe çdo çast, zemrat e tyre përkulen para Zotit. Dhe kjo është ajo gjendje që na sjell afërsinë e Zotit. Një ndër favorit të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam mbi ne është se ai na mësoi mënyrat se si duhet bërë lutje. Në hadith përmendet një lutje e cilën në fakt është për ne, dhe se cili për nesh duhet të përdor atë. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu transmeton se dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam lutej me këto fjalë: Allahumma inni a'udhu bika min qalbi la yakhsha, wa du'a la yusma, wa min nafsi la tashba, wa min ilmin la yanfa. A'udhu bika min haula'il arba. Se o Allahu im, unë të kërkoj mbrojtjen tënde nga zemra që nuk dridhet nga frika, nga lutja që nuk përgjigjet, nga shpirti që nuk ngopet dhe nga dituria që nuk është e dobishme. O Allah, të kërkoj mbrojtje nga këto katër gjëra. Allah na mundsoftë edhe që të kuptojmë thelësinë e kësaj lutjeje. Duhet të tregoj gjithashtu një tjetër lutje të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Kjo lutje arrin në kulmin e përdrullësisë dhe frikës ndaj Allahut dhe shfaq sjelljen e përsosur të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për sa i përket frikës ndaj Zotit. E dërguari Allahu sallallahu në rastin e haxhin e lam të mirës, i drejtua Allahu të madhërisëm duke bërë këtë lutje: O Zoti im, ti më dëgjon dhe e shef gjendjen time. Ti e di të fshehtën dhe të dukshmen time. Asgjë nga gjërat e mia nuk është e fshehur nga ti, ndërsa unë jam i varfër, lypës, përderës dhe kërkues i strehimit tënd. O Zoti im, po dridhem e përpolitem si ai që dëshmon dhe pranon fajin e vet, po të lyp siç lyp një varfanjak, po qaj para te si një mëkatar shumë i poshtër, dhe po të lutem siç lutet një i friksuar dhe shumë i bringosur, koka e të cilit është e ulur para teje, të cilit e lotojnë syt për ty, trupi të cilit është gjunjëzuar për ty, dhe që vetëm për ty ka vënë hundën në tokë. O Zotim, mos të dali pa fat kur të lutem ty. O Zotim, o ti që je më i miri për të lutur ty, dhe o ti që je më bujari se çdo kusht tjetër, trego dashuri dhe mëshirë ndaj meje. Pra e tillë është ky profet madhor i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, i cili ja shfaqi ummetit të tij sjelljen më të lartë të frikës ndaj Allahut të lartësuar. Vështroni çdo lutje dhe çdo vepër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do ta gjeni të mbushur me këtë frikë. Gjithnjë na shfaqet ai duke u dridhur dhe u ngjethur nga madhështia e Allahut të lartësuar. Pavarësisht se ai është më i dashuri pranë Zotit dhe statusi i tij shpirtëror është aq i lartë saqë edhe ata që ju bashkuan dhe ndoqën rrugën e tij, morën si harixhin nga Zoti me fjalët radhiyallahu anhu wa raduan. Domethënë Allahu kënaq për tyre dhe ata u kënaqën për ti. Kjo është modeli i shkëlqyer i profetit tonë të dashur. Dhe kjo është niveli i frikës ndaj Allahut të Madhërisëm. Nëse ne ndjekim këtë profet madhor dhe përvetsojmë këtë tipar fisnik të sjelljes së tij, atëherë sigurisht edhe ne mund ta fitojmë mirësitë dhe favorit e Zotit të lartësuar. Allah na mundsoftë që gjatë këtij Ramazani të arrijmë esencën e frikës ndaj Allahut të lartësuar dhe mandej të jetojmë gjithë jetën me këtë frymëzim. Allah na bëft këtë Ramazan piknisjen e revolucionit shpirtëror brenda jetës sonë. आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि इस रमज़ान में अल्लाह ताला की खशियत की रूह को समझते हुए इसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारने वाले हों। अल्लाह करे ये रमज़ान हमारे लिए रूहानी इनकलाब पैदा करने वाला बन जाए।
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر